Disafir të rëndësishëm i kanë ardhur Universitetit të Prishtinës, por jo larg tavolinave ku po bëhet gati një koktej mikpritës, po nevojitet një ndërhyrje e shpejtë për të hequr një grumbull mbeturinash. Krejt këto plehra në oborin e fakultetit të filologjisë, po thuhet se i hodhi dikush në natën mes të dielës dhe të hënës. Kështu menaxhmenti i kësaj njësie akademike e thiri kompaninë e pastrimit për ta menaxhuar këtë situatë të pakëndshme në prag të hapjes së seminarit të gjuhës, letërsisë dhe kulturës shqiptare. Të ejtën të premten gjatë vikendit kemi përcjell gjendjen punëtor të pastrimit se si po e pastrojnë oborin dhe nuk ka pas një grumbull mbeturinash. Sot në mëngjes kur erdhëm e pam që ki dikush natën si duke ndonjë qytetari pa përgjeshëm ose ndonjë kompani nuk e di, nuk mund të dyshoj në askend sepse nuk e kemi parë. Pam që në mëngjes e kishte mbuluar, i kishte vëzuar kontejnerët dhe kishte pas mjaft mbeturinash. Në atë moment në tërëm me njëherë kompaninë shtetërore të pastrimit. Dekanja e filologjikut Lindita Rogova shfaqet shumë e irrituar me këtë gjest të pandërgjeshëm të kujtdo që i hodhin mbeturinat. Nuk është mirë, jo vetëm se ka fillu seminari, po edhe në përgjithësi me pas bërlogje tila për rreth, po si shduket neve për nabim ko pak ma e gjatë me u vedisu si qytetar për qështje tila. E studentët e këtij fakulteti që nuk deshën të flasin para kamerës, thanë se nuk është hera e parë që qytetar të pandërgjeshëm i hudhin mbeturinat për tokë, anëse këtu ka kontenjer.